Si doni juve, zgjidheni ju të dy, zgjidheni ju të dy. Se ju keni dhënë emrin tim, hajde. I lejmë Dajuan me mbesën. Zgjidheni ju me... Qa flet mos e s'ka kuptim, se budallë të Edhe problemi ti ke budallë, se ti e the. Unë shaka ishte, mos e vazhdo, se kur bëhet të tepruar, nuk është më shaka edhe është budallë. E, vazhdoj me lojën, tha, vllai i madh. Je me Lorin, unë jam me Gertën. Pra, për budallë. Hajde, do marrim një letër. Atëherë çiftet janë, Rozi me Danjën, Jozi me Lorin, Gjesti me Eglin, unë me Gertën. Mbaroi, marrim situatat. Kështu, po e marrim. Hajde. Kjo është tema, Po, situata që do krijoni një skenë. Okej. Mund të përfshini dhe banorë të tjerë në skenë. Lori, Jozi, ë? Je në krevat me të dashurin, thot, po pa lajmëruar, vjen në shtëpi burri. Oh my God. Jeni duke fjetur dhe qanë fëmija. Hajde, Hajde. luajmë tani. Merrni. Çka? Që të merrni njërën. Këto. Mbajtë. Do bësh ti, ai, i dashuri. Do futet Jozi. Jeni duke fjetur dhe dikush i bie derës. Kush është burri nga ne të dyja? Edhe do krijojmë skeçin. Po ti më si që e kam unë. Ua, nuk di nuk e kuptoj. Si ma Kush është burri dhe gruaja nga ju të dy dhe kush është tradhtari? Fillon, Si si bën. fillon, fillon Rozi me Danielën. Jo,